emisioni is dy botët, pra mes dy botëve në një farë mënyre. Dhe greshëtimi më interesant është që është krimtaria para 90-s dhe mbas 90-s. Dhe nga peshon krimtaria jote, domethënë më aktive, para 90-s apo mbas 90-s? Tani që jeni në një moment që mundet të peshosh ekuilibrat, si më thënë. Si lindur në 50-ën, unë kam bërë para 90-s disa lloj punësh që më ndihmuan ta mbaj veten mbas 90-s. Atë që shumë piktor patën një periudhë shumë të vështirë. Mbas 90-s. Mbas 90-s, tepër të vështirë. E unë nuk e ndjeva atë. Unë jam marrë shumë kështu aredim. Aredimet mbas 90-s filluan. Biles unë jam nga ata. Pionerët e parë. Nga pionerët e parë.